Ju përshëndes të gjithëve të dashur miq, të gjithëve ju që na ndiqni me shumë kurishtje në Sofra Shqiptare, është një nga programet më të parapëlqyer jo vetëm për anvisat, por për të gjithë teleshikuesit, sepse tashmë, siç dihet, të gjithë duan të shijojmë pjata të mira, receta të shijshme, ekonomike, të shpejta, por njëkohësisht edhe të njëjmë personazhe, të cilët vizitojnë kuzhinën tonë. Ju uroj mirëseardhjen specialistes dobësimit Anila Kalleshi, mirë se na erdhe Anila. Përshëndetje, mirë se jemi së bashku në Sofra Shqiptare dhe së bashku me shefen tonë të kuzhinës Katerina Grema do të gatuajmë, por edhe do të bisedojmë me Anilën. Mirë se na erdhe Katerina. Mirë se na erdhe dhe ju këtu në studio. I bëj një mirëseardhje dhe Anilës. Kënaqësi që jemi bashkë këtu në studio, sigurisht ajo me atë, domethënë dietologjinë e saj dhe unë këtu me kuzhinën, mendojmë që do të bëjmë një emision të pëlqyeshëm për anvisat që na ndjekin sot. Dhe për mi të emision sot ne të dyja Katerina duhet të jemi pak të kujdesshme në recetat që bëjmë sepse do të vëzhgohemi nga dietologja, jo nga specialistja jon pikërisht për ato çka ju servirim. Në fakt Anila, shijet e shqiptarëve janë nga më të ndryshme dhe duket sikur ka ndryshuar pak. Edhe shija në gatim, dikur gatuanin me ato ushqime të rënda me shumë yndyrë, tani duket sikur kemi filluar të ndërgjegjësohemi, po më ndërgjegjësohemi, ndoshta edhe mundësia e madhe që ka për të përzgjedhur pse jo ushqime cilësisht të mira, kjo është arsye ndoshta pse ne po përpiqemi të ushqemi disi më mirë. Por edhe këtu duhet të kemi ato kujdesin ton, pasi ndodh që vërtet mundohemi të përzgjedhim ushqime, por ushqime të përzgjedhura mirë, të bëra të gjitha së bashku, krijojnë ndoshta një vlerë kalorike të tepërt. Ndaj të shohim çfarë kemi përgatitur. Megjithatë, Anila, çfarë raporti kanë shqiptarët me kuzhinën? Kalojnë shumë kohë në kuzhinë apo duke shijuar pjata si të duket apo janë të pavëmendshëm ndaj ushqimeve që ato hanë? Statistikisht nuk mund të flas me kompetencë të plotë për këtë, pasi për veten time për shkakun un jam gjithë ditën në punë dhe nuk kam shumë kohë që t'i përkushtojm kuzhinës, edhe pse më pëlqen, por ndoshta edhe nga profesori që kam edhe frikë të merrem një çik me kuzhinën, që të gatuaj ato gjërat e mira. Vërtet më pëlqen shumë kur shikoj dikë që gatuan në mënyrë perfekte, ku arrin të bëj art, sepse kuzhina është art në fakt dhe jo çdo kush mund ta bëj këtë gjë. Dhe përgëzoj Katerinën sepse e kam ndjekur në disa puntata dhe më ka pëlqyer vërtet shumë. Por që jo çdo kush ka mundësinë për të qëndruar në kuzhinë, për të bërë art në atë kuzhinë. Gjithsesi, un jam me fat, kam marrë një zonjë në shtëpi, një zonjë shumë të nderuar që përpiqet shumë. Dhe kur shkoj jam vërtet e kënaqur edhe me ushqimet e gatimit të saj. Dhe gatuan. Në fakt Katerina, si pjatë të parë apo si recetë të parë, çfarë do ju servirim teleshikuesve sot? Faktikisht un kam menduar dy receta, të cilat janë dietike, të kujdesshme domethënë nga ana ime, sigurisht atë nëse janë apo si janë donaje i thotë edhe Mikesha që kemi sot këtu në studio. Faktikisht të dyja këto janë edhe si pjata kryesore, domethënë edhe njëra edhe tjetra tek pjata e parë, pjata kryesore, të cilën këtu mund t'i shtojmë një sallat. Po akoma dhe tek njëra dhe tjetra dhe e kemi komplet menun e drekës. Atëre mund të flasim për pjatën e parë që kam përzgjedhur unë, kam përzgjedhur fileto pulle. Kam zgjedhur këtu një filxhan sheg kokër dhe një filxhan duam lëngun e shegës. Lëngun e shegës. Si ky që po pimë ne. Po, që e duam lëng shege, të cilët jo të jetë natyral, jo ato që janë që shiten në treg, marim shegën e kalojmë në blender dhe ajo do me thënë makin gripse dhe nga bëhet lëngë. Ndërkohë që këtu do të na duhen 3 lukos, do të na duhen 2-3 qep të njoma, 2 karota, arë muskati, krip, piper. Pra këto janë përbërësit për të përgatitur këtë recetë. Fileton e pulës. Fileton e pulës. Pra përmban proteina, por është e varfër në yndyrna, nuk ka yndyrna. Kështu që jemi të kujdesshëm këtu tek filetoja. Kemi shegën, që edhe shega, vitaminën A, vitaminën C, vitaminën E, që janë shumë të pasura dhe duhet ta rekomandoj këtë, nuk e di, edhe për ta meshkujt që të kenë, do me thënë të është mirë, po është diçka kjo tani që ka dalë kohët e fundit, që duhet konsumojnë të pak nga një gotë shegë ta pinë, do me thënë të freskët, në plasi, ditën, në ditë, sepse u bën mirë, do me thënë, u parandelon atë sëmundjen e kancerit të prostatit.
kancerot në prostat, nuk e dim nëse është e saktë kjo, por ndërkohë që edhe për njerëzit që kanë probleme për zemrën, janë shumë mira. Po. Ndërkohë karotina dihet vlerat e veta që përmban, që pasigurisht është edhe kjo antiinflamatore shumë e mirë. Shumë e mirë, kosi me kalciumin e tij. Baza e shumë gatimeve, jo vetëm shqiptare, po në gjithë kuzhinën, qepa është ajo. Pika, domethënë, e ngrënë gjallë është shkëlqyer për vlerën që ka. Quercetini që përmban është i mrekullueshëm, sidomos për të rritur sistemin imunitar. Në këtë kohë gripale është shumë e mirë. Ndërkohë për aromat që neve duam të japim kësaj lloj recete është piperi zi, është dhe ara muskati. Të dyja këto, ndoshta mos i tregojmë vetëm për shi edhe aromë, por sigurisht kanë ato vlerat e mëdha ushqimore, sidomos piperi është ai që bën atë tretjen e ndyrnave në gjak. Kështu që mos i shojmë vetëm thjesht për shi edhe aromë. Ti ndoshta do fillosh dhe kamera të ndjekin ndërkohë që unë vazhdoj bisedën me Po mund të vazhdoni dhe me kujdes. Dhe dal ngadal edhe tregojmë se çfarë po ndodh. Është e thjeshtë në kohë Migena marrë një shumë moment nga ana jote, sepse këtu te tigani do hedhim vetëm një lugë vaj ulliri, nuk ka nevojë që të shtojmë më tepër yndyrë. Duhet të kemi tigan të cilët nuk ngjiten, kjo është e rëndësishme, nuk ka nevojë për më tepër yndyrë. Dhe thamë që për sa persona është kjo? Për 4 persona. Ah, okay, shkëlqyer fare. Sepse një lugë vaj ulliri do 80 minuta në organizëm që të tretet. Është mirë, imagjino që ne i themë vaj ulliri. Jo, është shumë mirë, një lugë vaj ulliri në ditë për çdo person është e rregullueshme, por jo më tepër. Edhe në ditë. Në fakt u e kemi reduktuar, më falni, sepse kemi edhe këto kosen, këto gjëra të tjera, por sigurisht që vajin e ullirit do ta bëjmë shtesë neve, sepse janë për 4 persona dhe një nuk është e mjaftueshme, duhet çdo njeri për një lugë, domethënë çdo person. Po në shtesën tjetër ne do ta hedhim tek sallata, kështu që në ditë jo ta kompensoj. Angela, unë do doja dia ti si ke patur fillimet tua me shkencën e dietologjisë. Në fakt fillova me fizioterapinë. Fizioterapia më ndihmoi shumë mirë për të krijuar atë biznes që unë kam sot për rënien e peshës së tepër të personave. Dhe natyrisht ajo duhet që të kompletohet, duhet të kompletohesh nga ana dietologjike. Dhe për këtë kam mbaruar një master në Londër dhe një në Amerikë. Masterin në Londër për nutrition dhe masterin në Amerikë për weight loss management. Për menaxhimin e peshës të humbur. Gjatë gjithë kësaj kohe ti ke dobësuar apo ke sjellë në formë persona nga më të ndryshëm, duke filluar nga ato më të zakonshme deri tek ata më të famshme. Deri pothuajse tek 60-70% e personazheve VIP që janë. Po. Dhe në fakt cila është kënaqësia që marrin jo vetëm ata vetë kur shikojnë veten në pasqyrë pasi janë dobësuar, por edhe ti personalisht. Sa çfarë kënaqësie ti jep tek sa i shikon që janë kthyer? Nga një herë kur ecim me tim shoj, shpesh herë mbiles më thotë që more ti çfarë po bën kështu, sepse shpesh bëj shumë vërejtje për personat në rrugë, shikoj kjo ka nevojë për këtë, kjo ka nevojë për atë, përpiqem të qyrë tashmë në pjesë të jetës. Është bërë pjesë e jetës time në fakt. Pak ditë përpara isha në një event, të bukurisë. Dhe kisha rreth 6 apo 7 persona të atij eventi, kisha në qendër. Isha në momentin e ceremonisë dhe të marrjes së çmimeve dhe për fat gocat që unë trajtova u futën të gjitha në peshë dhe kisha vrejtjet e mia natyrisht dhe përsëri këto goca do rikthehen për të arritur maksimumin e mundshëm për të përfaqësuar dinjësisht në vende të ndryshme të botës. Në vende të tjera të botës sepse përfaqësojnë Shqipërinë dhe në fakt Anila, cilat janë ato tipe apo ato forma trupore të cilat kanë më shumë problematikë? Kush janë ata që le të themi kanë më të vështirë për të dobësuar ato forma trupore në fakt femrat mesdhetare janë femra që janë trupagnoid, domethënë me bel të hollë, gjoks të vogël, të shpatullave jo shumë të gjëra, dhe pastaj vijnë me vithe pak të mbushura, kofshë të mbushura. Këto tipa kanë probleme në fakt me qarkullimin e keq të gjakut, por gjithsesi nuk është se janë shumë problematike për jetën, mund të themi. Kanë të prezent pothuajse shpesh, kanë paraqitjen e celulitit në organizëm, gjë që është shumë shqetësuese për femra, sidomos për femra. Por në përgjithësi nuk është se kemi problematike me sëmundje, me përjashtim të qarkullimit të keq të gjakut. Ndërsa kur bëhet fjalë për persona që kanë trupat android, trupat që janë me shpatulla të gjëra, trupat maskullor pak a shumë, me shpatulla të gjëra, gjoks të madh dhe në bel janë goxha të rrumbullakosura me barkë të fryrë të madh, aty kemi pak problematik. Pak më e madhe bles dhe është më problematike se trupa gnoi,
pasi organet, pjesa më mirë organeve janë të rrethuara nga dhjamrat dhe kështu vështirësohet dhe puna e tyre. Megjithatë, të dyre gjetur tashmë dermani nuk është problem. Nëse janë të kujdesshëm pak me ushqimin, nëse arrin të gjejnë të bëjnë përgjithën e duhur, për shembull, trupa ginoik kërkojnë ushqime të cilat bëjnë shkarkimin e ujërave, pra ritencionin hidrik, siç janë ananasi, selino, koperi, majdanozi, perimet jeshile, ndërsa tek grupi tjetër duhet të konsumojnë, jo mos të konsumojnë shumë mishra, të konsumojnë me kujdes karbohidratet, yndyrna, çokoladat absolutisht jo, dhe frutat e perimit i konsumojnë patjetër. Kush është më vështirë të dobësojë, mishkujt apo femra? Për meshkujt do thoya që është më kollajt për të dobësuar. Është më kollajt sepse diamet tek meshkujt është më i butë se tek femra. Femrat e kanë diamin më të stazhinuar, më të fortë. Gjithashtu çrregullimet hormonale që ndodhin tek femrat janë shumë më të mëdha se sa tek meshkujt. Gjithashtu lindjet kanë probleme të tyre. Dhe deformimin qofë dhe kockat, por gratë janë më të vullnetshme se meshkujt. Në qofë se gratë, në fakt kujtohen në momentet ku ka një event, ku duan të veshin një fustan, ku ka një dasë. Ose kura ka rritur kulmi dhe s'mban më. Ti është momenti i femrave në fakt, dhe sa tek meshkujt është një moment tjetër, momenti kur kur paraqiten përpara një sëmundje, shkon tek mjeku dhe mjeku i thotë kujdes se nuk je në rregull. Gjithsesi, ne përmendim dietat, të cilat janë shumë të rëndësishme, por këto dieta sigurisht që shoqërohen edhe me aparatura të caktuara në qendrat e dobësimit apo jo? Në fakt çfarë mund të themi për këto aparatura? Në fakt kur dikush vendos të trajtohet vetë, natyrisht duhet të bëjë një dietë personalizuar. Dieta personalizuar duhet të konsistojë në natyrisht në një vizitë tek një person, një dietolog, një person adapt për këtë gjë, i cili do jetë më mirë, do merrte të gjitha parametrat trupor, me masë diamore, hidrike, skeletore, metabolizëm dhe muskuj, në mënyrë që të bëhet një dietë e personalizuar për këtë person, një dietë që të kishte të gjithë përbërësit ushqimor. Është shumë e vështirë që të thuash sot ke për të ngrënë vetëm vish punë dhe asnjë gjë tjetër. Apo janë ca dieta që ekzistojnë nëpër internet, një ditë ke vetëm pilaf, një ditë makarona, një ditë nuk e di çfarë. Dieta që janë të vështira, që të gjithë njerëzit përpiqen t'i bëjnë dhe në një farë kohë pastaj lodhen nerva, do lodhen dhe të rriqen. Pra në qoftë se vendos për ta bërë vetë, është diçka e mirë, por që duhet të jesh i këshilluar gjithmonë nga një person që është specialist për atë gjë. Ndërsa në momentin ku trajtohesh me aparaturë është diçka tjetër, është shumë e kollajt për të arritur atë që don dhe pikërisht në vendet ku ti ke nevojë. Në fakt kush ka më shumë efekt? Dieta ushqimore, dieta ushqimore apo ajo me aparaturë? Atëherë, ajo me aparaturë gjithmonë shqyrohet në një regjim ushqimor. Sepse në qoftë se ti bën trajtim dhe shkon edhe ha pambarimisht pizza, baklava, çokoladë, ëmbëlsira, nuk e bërë asnjë gjë. Është më mirë mos ti futesh as operacioneve, asnjë gjë nuk mund të arrish një rezultat. Pra çdo gjë do gjën e vet. Por që në qoftë se ti do për një kohë të shkurtër të kesh një rezultat, për një arsye apo një arsye tjetër, e ke shumë të kollaj trajtimin me aparaturë. Anila më trego pak për mishin e pulës. Si është mishi i pulës? Mishi i pulës është i mrekullueshëm, është i mrekullueshëm natyrisht për proteinat që ka. Gjithashtu është lehtësisht i tretshëm. Nuk ka yndyrë, është pothuajse pa yndyrë dhe un pa shumë mirë që Katerina e kishte zhveshur shkëlqyer nga lëkura, sepse lëkura mban të gjithë pjesën e diamosur. Deri në këtë moment jemi shkëlqyer me pulën. Pula është shumë e mirë. Nëse bëhet fjalë për të ushqyer sipas grupeve të gjakut, grupit B nuk i këshillohet pasi ka një leptin që nuk është shumë e këndshme për grupin e gjakut B. Mendoj që konsumimi i tepërt i pulës mund të kalojë deri në hemorragji cerebrale. Po. Megjithatë çdo gjë e konsumuar e tepërt është e dëmshme. Patjetër. Çdo gjë e konsumuar duhet ta ham gjithçka apo jo? Patjetër që duhet të konsumojmë gjithçka, natyra na ka dhuruar mrekullira, shumë lëshmëri ushqime, shumë lëshmëri vitaminash, mineralesh, proteinash, gjithë shka që nevojitet për organismin, daj po t'i alternojmë dhe po t'i marim në sensirat e dura, natyrisht do kemi një ushqyerje shumë të mirë, një sistem imunitar shumë të mirë, metabolizm perfekt, dhe gjithë shka të shkojnë në regu. Katerine Dashur, qëfar kemi po nas kuqet mishi pulës, ha?
Nuk mund ta themi skuqje skuqje, sepse është ajo që nëse do ta kanë në skuqje, e përditje. Ne e themi këtë sepse kemi vendosur me një figan që nuk ngjit. Kjo është idea që mos bëhet skuqje, po të bëhet si një pjekje lehtë e filetës së pulës nga të dy anët dhe këtu kemi hedhur vetëm një luk vaj ulliri. Tani a do ta lëmë neve që të na bëhet ajo që tham pjekja e lehtë mund ta themi jo skuqja, se tjetër është skuqje, tjetër është pjekje. Dhe mbasi do të na bëhet gati, do të shtojmë pastaj qep të njoma, që kemi 2-3 qep të njoma, të cilat i kemi grill hall, po do të kemi kujdes që nuk do të hedhim ato bishtat e fundit, ato do të hedhim në momentin e fundit, do hedhim atë pjesën e bardhë dhe pak jeshile që përmban në qepa, pjesën më të trashë të qepës. Dhe mbas qepës do shtojmë edhe karrota. Do bëhet ajo kabërdisja bashkë me karrotën, fileton edhe qepën. Mbas tyre pastaj do të shtojmë këtu, do ta shuajmë themi ne. Po. Në vend të verës do të jemi me lëng shege. Po ta provojmë njëherë me shegë si kemi provuar. Do ta shuajmë me lëng shege. Gjysmën e sasisë së lëngut do ta hedhim aty në moment, do ta rregullojmë pastaj me krip piper dhe ar muskati dhe në fund pasi do të kalojmë për 5 minuta që do të qëndrohet kështu, domethënë që të thyhen ato lëngje që ne do t'i hedhim brenda, do t'i bëjmë një salc që do të bëhet me kos dhe me sasinë tjetër të lëngut të shegës. Sigurisht që fikim sobën tonë dhe do ta lëmë domethënë në temperaturë të ulët, do të kemi kujdes do ta tregojmë se bëhet, se si bëhet. Se kohë kemi bosë do ta tregojmë. Na pritet kosi nëse hedhim në temperaturë temperaturë të lartë. Prandaj do ta bëjmë në këtë mënyrë. Do të pas kemi gjë. Aty nuk kemi gjë për momentin, por sigurisht që do të na duhet dhe do të kemi gjë. Do të kemi gjë pas pak. Migena, do të hedhim frutat e detit, të cilat do t'i bëjmë një zierje dhe ne ajo është vizita e dytë që se kemi zbuluar. Se kemi zbuluar ende akoma. Mirë. Në fakt, Anila, ne flasim shpesh për vitaminat, për mineralet. Në fakt, çfarë sa kujdesshëm duhet të jemi veçanërisht kundrejt vitaminave? Është shumë e rëndësishme pasi çdo vitamin ka efektet e tij në organizëm. Për një sistem imunitar, për shembull, shumë të mirë vitamina A, E dhe C janë të mrekullueshme. Vitamina B6 është shumë e mirë. Acidet ngjyrore omega 3 janë të shoqëruar në organizmin, që duhet marr patjetër. Për të shmangur sëmundje të ndryshme, kancerë të ndryshme, për të rritur sistemin imunitar, pra për sëmundjet kardiovaskulare, për veshkat, për gjithë çfarë, duhet jemi të kujdesshëm në marrjen e vitaminave të nevojshme për organizmin. Dhe çka që më pëlqen në këtë tiganin këtu, se doja të ndërri edhe një cik, më pëlqen që temperatura në cilën po gatuhet ushqimi nuk është një temperaturë shumë e fortë, pasi temperatura e fortë, sidomos për vajin, është shumë e keqe. Kjo është arsyeja pse nuk është fillon shumë që të skuqen gjërat, pasi përveç se fitin shumë ndyrë dhe temperatura e nxehtë e vajit kalon pastaj në probleme në kancerë të ndryshme të zorrës, të stomakut apo të problemet e ezofagut. Dhe në fakt, Anila, në fakt vjen keq që vite më parë ne, veçanërisht para 90-s, nuk e kemi ditur shumë terma, për shembull, unë kam përshtypjen që dhe fjala minerale që mund ta merrni nëpërmjet ushqimeve ka qenë përmendi apo nuk përmendi ndoshta nga mjekësia, ndoshta që përmendi nuk përmendi, por gjithsesi atëherë ushqimet ishin bio dhe i kishin brenda, kishin nevojë. Specin e gjallë kemi ngrënë pothuajse të gjithë, kështu që kemi marrë dhe unë nuk e di, po unë mbaj mend ka qenë një dyqan në Shkodër ku kishte tabelë të madhe që thoshte që specat jeshil kanë vitaminën C, vitaminën E. Po, jam e sigurt për këtë në një dyqan fruta dhe zavate të kostë. Po mirë, se po më përmend Shkodrën, mbi emri yt. Yti është nga babai. Nga babai Kalleshi. Kalleshi. Më kujton një personazh me mbi emrin Kalleshi, është ai që them unë? I madh Faruk Kalleshi. Ah, Faruk Kalleshi, me shingritës i pashën trajner edhe i shumë kampionëve, të peshëngritjes. Është sot është nderi i kombit. Kështu që të premten jemi po për një festë shumë të madhe, pasi bëhet qytetar nderi në Shkodër, kështu që pas kemi, është bukur, besoj, pas kemi shumë festa në familjen tuaj dhe besoj se edhe babai ndihet krenar, po sigurisht, e gjithë familja ndihet krenare për Anilën. Në momentin kur vendosa të mbaja mbi emrin e familjes time, edhe të shoqë si erë dhe kishë para. I mat ishte një qik nëse do mendonte se thjesht po ecja në emrin e babait tim. Ka kohë që më thot që bravo, më ke nderuar dhe mendoja se do mbytej këtu mbi emrin, po vërtet është krenar. E kemi përfaqësuar ndoshta vendin tonë në shumë vende të botës edhe dhe origjina juaj është shumë krenar. Në fakt prindrit e mi, babai është me origjinë nga Bosnia Hercegovina, por lindur gjyshet kanë ardhur në 43-shin.
në Shkodër dhe janë prindrit e mi janë të lindur në Shkodër. Një këngë shkodrane? O, pse, se nga Bosnia nuk po e sjellin, po e sjellin nga Shkodra. Ajde një këngë shkodrane. Shkodra nga Shkodra të mrekullueshme. Yeah.
dëgjuar, ndërkohë që këtu po na vjen ka vërdisën në fakt, ne jemi në momentin, shpesh erdhi momenti. Sepse për të jetë gjysmën e lëngut të shegës, të freskët, që i kemi shtrydhur vetë. Që i kemi shtrydhur, më thënë, e kemi shtrydhur, e kemi kaluar një makinë grise. Po. Ashtu si të tani, dhe tani do ta lëm që do ta lëm që të qëndrojnë në lëngjet e lëngut të shegës që ne kemi hedhur. Si mund të themi ndryshe luan atë rolin që themi ne që e shuam me uzoj shumë ver, do të gjellim ne kësaj radhe kemi shuar me lëngun e shegës. Do ta lëm tani që ajo të qëndroj, të thith ato lëngjet e tepërta, do ta lëm me aq lëngje sa ne duam. Domethënë vin atë moment. Dhe pastaj këtë gjysmën e lëngut që na ka ngel, do ta rregullojmë me tre lugë kos, do t'i bëjmë një përzirë dhe do t'a hedhim tek receta këtu tek gatimi që ne kemi, por ndërkohë që do të ke qëndruar si tham me ato lëngjet e veta. Por ndërkohë Migena, apo nisim dhe atë recetën? Tani nisim recetën tjetër, po ja pritet sa të na shuhet edhe pak kjo ndërkohë që un flas me Anila në fakt. Anila, shqiptarët duket sikur gjithmonë më shumë flasin për dieta, duan të dobësohen, madje arrin të bëjnë sakrifica nga më të çuditshmet, duke lexuar veçanërisht në internet. Pse jo edhe receta apo dieta të cilat i publikon një X person anonim, që nuk ka lejen e duhur apo jo, një dietë që ka funksionuar tek dikush. Po, por nuk funksionon. Çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Sa të kujdesshëm duhet të jemi dhe duhet të krijohet edukata që shkojnë tek specialisti i duhur për të dobësuar. Thjesht është e rëndësishme që të dish në fakt vlerat e të gjitha ushqimeve. Në qoftë se ti arrin të dish vlerat e ushqimeve dhe sasi ditore të nevojave energjike që ka organizmi, do jetë nuk do jetë problematike për ta bërë edhe vetë qoftë një dietë. Çdo kush pak a shumë e di se çfarë problemi ka në organizmin e tij, cili është ushqimi që e bën atë të shtojë mbesh apo ushqimi që ai ka abuzuar. Mjafton të heqësh këtë gjë dhe gjithçka është okay. Por gjithsesi duke shkuar tek një specialist, natyrisht shikon masën yndyrore, masën muskulare, metabolizmin, shikon si është i organizuar trupi yt dhe arrin të përcaktosh sa elemente dhe nevoja që ke që ka organizmi. Natyrisht gjithçka të merret me kufi, me sasira të limituara, natyrisht do jetë shumë mirë. Po mirë, Anila, në fakt ne ku e kuptojmë që një ushqim i caktuar na bën dëm? Themi sa të fryrë jemi, pasi kemi ngrënë diçka, jemi të fryrë sepse kemi ngrënë sasi të shumta apo ka probleme me sistemin e tretjes, metabolizmin? Varet çfarë problemi ka. Për shembull, një person që mund të ketë fryrë barku, mund të ketë probleme me kolitin. Edhe do thotë që ndoshta ushqehet me ushqime të thata, kërkon më shumë lëngje, supra, lëngje ushqime gjelra, më të lehta. Jo gjërat e thata, pikërisht. Do të thonë konsumimi për shembull i shumë i shpeshtë i mishit natyrisht që nuk është i mirë për organizmin. Nuk duhet konsumuar më tepër se 400-500 gram në javë personi. Në kohë kur shifrat tregojnë që familjet shqiptare minimalisht 750 gram në javë merr çdo person. Vetëm kjo gjë është goxha e rëndë për organizmin. Mos pira lëngjeve të tepërta, ndikon në kolitin. Kjo është fryrja e stomakut. Por unë diskutoja për persona që kanë probleme me peshën, natyrisht ato arrin të kuptojnë se ku cili është problemi i tyre, arrin të kuptojnë se ku kanë abuzuar, qoftë me brumra, qoftë me frutat e thata, qoftë me përdorimin e tepër të yndyrave, të fast food-eve, apo të mishit të tepër, varet domethënë se çfarë abuzon personi, dhe çdo kush e di me çokoladat, problemet, pra çdo kush e di se ku është ajo gjëja, ku çalon. Gjithsesi, është shumë e mirë të bëhet i specializuar apo i personalizuar një dietë, pasi arrin të shikosh të gjitha vlerat tuaja. Natyrisht duhet të jemi të kujdesshëm edhe në sëmundje që kemi, pasi mund jetë një person që ka kolesterol të lartë, ka diabet, ka ulcer, ka probleme gastrointestinale apo probleme tjera, natyrisht duhet të konsultohet me një mjek për këtë. Shpeshherë flasim për bukën. Ne jemi një popull që e konsumojmë, na pëlqen. Ndoshta dikur e kemi konsumuar edhe për arsye sepse dëshironim të ngopesh. Do mbushim barkun. Do mbushim barkun. Shumë mirë e the. Dhe dashë pa dashje, një pjesë e mirë e popullsisë vazhdon ende ta konsumojë, pavarësisht se e zezë, e bardhë, apo me dritra, jo, buka cili është... Konsumimi bukës integrale është shëqyrë, është shumë mirë. Dhe kuptimi integrale, ta themi shqip, çfarë do të thotë? Buka e zezë. Buka e zezë. Buka e zezë integrale është shëqyrë, nga mielli fort gruri. Ndërsa, kur bëhet fjalë për bukën e bardhë, aty çalon goxha, pasi kilet e tepërta i kemi të sigurta në pikërisht nga buka e bardhë. Në organizëm. Megjithatë edhe te buka e zezë tashmë probleme, shumë fura buke, shumë vështirë për ta gjetur atë bukën e zezë. Në fakt si duhet ta
e kuptohet me sy të lirë, pavarësisht se si jemi profesionist? Kuptohet, në shumë fora ti arrin të shikosh ta blesh bukën e bardhë për bukë të zezë në pak. Thjesht pse është përdorur pak ngjyrosës brenda edhe Kujdes sot kur të shkonit bëni pastaj pas emisionit, ti jeni të kujdesshëm. Besoj ai që është i kujdesshëm arrin ta kuptoj direkt. Ashtu siç arrin të kuptoj edhe produktet bio me produktet me hormone që natyrisht kuptohen. Ato që janë më të bukura, që kanë forma më të bukura. Që kanë të njëjtën formë, speci, të gjithë specat janë në të njëjtën formë, të gjithë të bukur, asnjë krim nuk mund të gjesh. Jo. Ja, si janë rritur ato? Shumë shpejt janë rritur, ëh? Ekspres. Ç'kemi këtu Katerina? Ç'a kemi bër? Po, kemi hedhur atë kolsin, të cilin e kemi shtuar, e kemi holluar së bashku me atë gjysmë e lëngut tjetër dhe e lëm tani që ajo të qëndrojë. Derisa ta avulloj. Ta avulloj, do me thënë dhe të ngellet me salcën e vetë, temineve, të ngellet salca e kosit. Dhe pasaj do ta kemi gati dhe thamë që këtë recet e shoqërojmë me një salat shumë ndryshe, por sigurisht akoma edhe me një pilaf nuk do t'ishte keq, sepse me një racion pilaf i shkon. Nuk ka. Edhe në fund fare, mbasi ajo do t'hit lëngjet e tepërta që përmban, do t'i hedhim edhe bajame në qoftë se don, sipas dëshirës, po i shkon shumë, bajame të pasta të bardha, themi ne, ose bajame të file. Këto me feta, të prera po. Po ja hedhim në momentin e fundit. Dhe këto përmbajnë omega 3, yndyrë do me thënë bimore, kështu që është e rëndësishme edhe kjo. Shtojmë atë yndyrën që ne nuk kemi hedhur më përpara, sepse thamë s'ka filetoja, nuk kemi hedhur yndyrë të tepërt, vajnë e du, kështu që kjo në fund do të ishtojmë. I shkon shumë dhe do të bëhet mirë, shumë e mirë. Katerina, mirë që më the që duhet pak kohë për të realizuar recetën e dytë, e lëm këtë që të avulloj? Kjo duhet, do ta lëm këtu që mos të ketë problem. Jo, nuk ka asnjë problem. Edhe do ta vendosim. Më thuaj. Mund të vendosim atë gjë, mund ta vendosim me gjëna. Pra, këtu kemi ndërkohë që mund të themi dhe përbërës që do të dojmë për recetën e dytë, që neve kemi një risotto, të cilën do të bëjmë me fruta deti. Dhe kemi përzgjedhur këtu duhen 4-5 karkaleca të mëdhej, unë nuk gjeta nga to për momentin, por mora kështu nga këto më të vegjlit dhe hodha diçka më tepër. Dhe nga 100 gram duhet oktapod, një oktapod i vogël edhe akoma edhe kalamar. Kalamar të cilët i kemi të vegjë dhe të pastruar. Të tani, si që janë, i vendosim në një tenxhere me ujë dhe i lëmë që të zihen. Nuk duan shumë që të zihen kohë, sepse janë bebi, janë të vogla, edhe oktapodi. Osa më bërë, janë bebi. Bebi, janë të vogla. Kështu që nuk ka nevojë të njoma, nuk ka nevojë kohë për ashtu. Veç se i zihen para prakisht, sepse sigurisht që edhe lëngu do të na duhet për të përgatitur risoton, por duhet edhe një zihri më përpara pak, do të thënë që të harim kohën gjatë zihrjes së risotos, sepse orizi aq do 15 minuta dhe është gati. Ndërkohë, pra thamë këto përbërësit që do të duhet uzo ose verë të bardhë në mungesë të uzos, po dhe uzoja i shkon shumë. Dhe ndërkohë, këtu kemi qep të njoma, ose në ato pjesë e bardhë të qepës, të cilën e kemi të grinë hollë, 4-5 kokër në qep të njoma, të cilën pjesën e bardhë heqim dhe e grinë hollë, që do të bëhet ajo kavërdisje, do të na duhet kokër edhe oriz. Orizi, pa tjetër, kushtem pa orizi. Si pas masës, orizi do të na duhet 2 gota oriz, do të na duhet 4-5 gota lëngë, do me thëmë nga Do t'i hedhim këto bebit këtu apo jo? Po, do t'i hedhim, dhe ndërkohë që do të na duhet vaj ulliri sigurisht dhe një limon, krip i perë dhe një limon. Atë ndërkohë që ti përgatit, ato unë pyesem me që rafjala tek orizi, i ke vënë gjithë kinezët janë të dobët në Anila? Apo më duket mua? Jo vetëm nga orizi që ato konsumojnë. Jo vetëm nga orizi, se ka, nuk i ka meritur orizi. Ato, përveç se janë si popull, janë shumë punëtor, në fakt lëvizin shumë punë aktivitet fizik shumë të madh. Por dhe mënyra se si ushqen është vërtet shumë e këndshme dhe nuk përdoren sa duket. Po, absolutisht po. Megjithatë, unë do preferoja orizin kaf, që është i shkëlqyer dietik kur bëhet fjalë për dietat. Ai si i verdh pak. Orizi integral, orizi integral. Ndërkohë mund të bëj një pyetje, a rezulton ajo që sepse kinezët kanë atë të ngrënie këtu sigurisht me ato diskopin që kanë, ato sigurisht që nuk mund të konsumojnë ta ushqimin shpejt e shpejt. Ajo është. Unë mendoj sepse një rezultat i anës fizike të tyre është edhe ngrënia e avashët që han. Ajo sepse nuk e dim nëse jam gabim. Është fakt, është kam lexuar. Po, është patjetër sepse
ushqimi duhet të përtypet në gojë rreth 100 herë. Mm-hmm. Asnjëri nga ne nuk e përtyp. Jo 100 herë. Po, imagjino ta përtypësh një lukë oriz, ta përtypësh 100 herë. Dhe imagjinoj ato që i marrin nga 2-3 kokra. Dhe fillon e lollesh, të duket sikur ke kohë që konsumon. Kjo është arsyeja pse ato ushqen avash, është shumë mirë që të shesh avash. Fizike dhe plus pastaj që dhe ushqimi i tyre faktikisht nuk është i rënd. Jo, absolutisht, nuk përdoren në mënyra të gjerë, me thonë frutave të detit, kanë të pulës, filet ose pulës, që këto i mace, qenë. Edhe ato të tjera që sigurisht edhe të frikshme perimet që i përdorin, me frutat e tyre, domethënë që kanë, por dhe perimet dhe ai kombinim i mirë që bën me fileton me frutat e detit. Është ca mistra të vegjël, ke bërë ca kombinistra të vegjël. Kam që edhe sasi kombinime që bëjnë janë të shkëlqyera. Mirë, në fakt me që kam edhe këtë përparësen kështu me pas ke shumë me spagheti, me makarona shumë të bukur. Na bëjnë mirë pastat? Po, të konsumohen shëndetshëm. Me që ra muhabeti të kinezët, edhe italianët nuk janë shumë të shëndetshëm. Nuk kanë probleme me një shëndet të tepër të tepërt, apo? Po sepse ne kur ulemi që të konsumojmë pasta, duam të mbushim një pjatë plot. Një pastë po të konsumohet një pra flasim për makarona që i themi ne, a? Një kupë nuk është absolutisht asnjë gjë. Dhe në qoftë se konsumohet jo çdo ditë, ose ato përdorin për shembull shumë pastën makaron me salcë, me domate, makaron me domate, me ilu vellëri që nuk ka absolutisht asnjë gjë për të shqetësuar në organizëm. Në momentin kur do pastaj të hash pjatë të parë, të dytë, të tretë, mbushësh një pjatë plot, aty çalon problemi. Po, dhe mund të them që kanë si pjatë të parë makaronën. Po, kanë vaka në vend. Po, por sasia që ato makaronën është sasia që konsumojnë është e vogël, nuk përdorin shumë bukën. Mënyra se si e kombinojnë ushqimin është e mrekullueshme. Kjo është arsyeja. Pastaj jo të gjithë italianët. Mënyra se si kombinohet ushqimi. Jo çdo ushqim shkon me dy përbërës shkojnë me njëri tjetrin. Mund të konsumosh në momentin që konsumon proteina në drek, nuk mund të konsumosh karbohidrate dhe i lë Eza mund të konsumosh mishin në drek dhe pastaj makaronat mund të konsumosh në darkë ose anasjetha. Makaronat shkojnë shumë mirë me perime të zjera. Makarona me mish nuk e rekomandoj, më duket apo? Jo, nuk rekomandoj. Ne kemi ngrën gjithmonë. Ne kemi ngrën dhe sa na shijonin, sa na pëlqenin. Në fakt do doja të flisnim pak edhe për pijet alkolike, meqë kam gotën e verës këtu që do të shuajmë pas pak risoton me fruta deti. Çfarë dëmesh na sjell organizmin ton apo nëse do të bënim dietë apo nëse do donim të dobësohesh në pijet alkolike? Pijet alkolike natyrisht kanë sheqer pafund, alkoli që është brenda ka kalori shumë. Ndaj nuk këshillohet që të konsumohet alkol, sidomos në momentet kur je mbi peshë. Për persone që bëhen nga kolesteroli, natyrisht këshillohet një gotë verë e kuqe në ditë. Por që tek persone që duan të ruajnë peshën duhet të jenë shumë të kujdesshëm. 100 ml verë ka 200 kalori, nuk është pak, ndërsa një teka raki ka 400 kalori, që gjë që asnjë se përfundon me një tekë ndoshta, edhe imagjinojnë se si shkojnë kalorit. Njëra gotë tërheq tjetrën, kështu që ato shkojnë shumë e më shumë. Bira natyrisht krijon fryrje të barkut në organizëm, kështu që me alkoolin problemi është goxha i zgjidhur, në qoftë se do të biesh në peshë, reduktim mjaftë më të alkoolit. Reduksion e alkoolit. Gjithsesi ne kemi edhe shumë pije të tjera që na shoqërojnë ditën, si kafeja, çaji. Unë do doja të dija diçka, kakao, kakaoja, kakaoja është shumë e mirë në periudhën e dietave sidomos. Kafeja këshillohet 1 deri në 2. Mira është sa më shumë të reduktohen, por për persona që janë mësuar të konsumojnë kafe, madje edhe më shumë, këshillohet maksimumi 1 deri në 2 kafe në ditë. Jo, me shumë sheqer apo? Me sheqer? Kur bëhet fjalë për të dobësuar fare. I heqim direkt një lukë sheqer 80 gram, 80 kalori e heqim, kështu që nuk kemi probleme në këtë gjë. Por kur bëhet fjalë pastaj për çajin, çaji është shumë i mirë. Por çaji, si jemi në atë stilin që fillon çaji tani. Por sistemi imunitar është shkëlqyer. Çaji i sherebelës, çaji i jeshil është i mrekullueshëm, i gingerit është shumë, gingerfillit është shumë i mirë. Por që duhet të jemi të kujdesshëm edhe në konsumimin e çajit, jo 3, 4, 5, sepse gjithçka është me karar. Nuk duhet asnjëherë të bashkohet çaji me qumshtin, pasi krijon një reaksion kimik që është i dëmshëm për organizmin. Po ata indianët dhe anglisët që i pinë ashtu?
Gabim anglisht të dashur, mos e pini më çaj me qumësht. Çaj me qumësht nuk e lëhet. Nuk është kafe me qumësht. Nuk është lloj. Çaj me qumësht nuk është lloj. Edhe mua s'm ka shijuar asnjëherë. E kam provuar 2 herë pas ndaj ndaj të këto pjetë, pastaj të lëngjit e frutave, në qoftë se kërkon përsëri reduktimin e kileve të tepërta, do ishte më mirë një portokall sesa një gotë lëng portokalli, pasi kalori kemi diçka më tepër. Gjithë ajo problemi është e deficiti kalorive, do të thonë që si ti ulim kaloritë. Por gjithsesi, duhet të jemi të kujdesshëm në lëngjit e frutave. Natyrisht po të bëjmë një miksim të frutave do ishte shumë mirë. Por të jemi të kujdesshëm në lëngjet e frutave të konservuara. Kanë pafund aromatizues, sheqera të tepërt, gjë që nuk i bën mirë organizmit, ndaj nuk do të këshilloj apo nuk këshillohet kurse si. Edhe një kuriozitet të fundit, është e vërtetë që lëngu portokalli duhet konsumohet vetëm në mëngjes? Deri në një parore të caktuar apo jo? E vërtetë jo, mund të konsumohet edhe pas dite, është edhe pas dite. Mirë, po. Pas ka qenë i rrem, thashë themi i rrem. Thashë them, absolutisht që është shumë e mirë një lëng portokalli në mëngjes. Po thonë që deri në një farore të caktuar, nuk e di. Mund të thoshë për ata që kanë probleme tensionin e lartë, është i dëmshëm në pas dite sepse u rrit tensionin dhe mendoj unë, nuk e di, dietologja mund ta ketë ndryshe. A, dhe diçka tjetër doja të shtoja të thoshja këtu, nuk e di për punën e verës. Neve guzhinjerët të guzhinës, për shembull, e mendojmë se një gotë verë të kuqe është e këshillueshme, domethënë për njerëzit që kanë problem me shëndet, domethënë nga ana shëndetësore flasun, që sepse vera ne mendojmë se hyn domethënë ushqim, nuk është pije, e konsiderojmë ushqim. Nuk e di tani se sa është ushqim në kuzhinë me sepse është shuani. E shuani. Jo se e shuajmë, sepse vera ka vlerat e veta ushqimore dhe domethënë kur konsumohet me kur e konsumojmë në drek me ushqimin që e marrim, sigurisht ajo për të gjithë. Jo, unë thash për ato që s'kan probleme, do me thënë s'kan probleme shëndetësore. Do me thënë, hello, ata që janë njërës me trup të shëndetëshëm. Gjdo dit do konsumoj një gotë verë. Po, është e mjaftueshme. Ato po them që ashtë, sepse unë si kuzhinjere di për shumë që një gotë verë, që të shoqërohet një gotë verë, flasim, jo një gotë, kjo është tamam gota e verës, ai sa është, jo më tepër. Them se është e rëndësishme për të kaluar një drekë. Po jo në që fëse duham të dopsojme. Shiko, e tha, mendoj për ata që duham të të mbajnë një trup të shëndetshëm dhe kemi një trup të shëndetshëm pa probleme shëndetësore. Do na bëhet vesë. Do e provon, po do na bëhet vesë pastaj. Do na bëhet vesë pastaj gramën së është keq. Jo, unë mendova në qoftë se domethën sjell dëm apo sjell domethën është e mirë të kërkova sepse natyrisht vera ka vlerat e veta, absolutisht ka vlerat e veta, por që për çdo ditë nuk e di, nuk di ç'të them. Ne për çdo ditë tek do të thuash jo. Nuk do mendoja çdo ditë. Por natyrisht kur ti ke gatuar mish, peshk, pse jo, do ishte shumë mirë për të konsumuar. Sepse sigurisht që ka vlerat e veta ushqimore, po bën dhe atë tretjen e ushqimit, qoftë mishit, qoftë peshkut, dhe si pas llojit të drekës që kemi, kur kemi mish, përdorim verë të kuqe, kur kemi peshk, një gotë verë të bardhë është shumë e rëndësishme për organizmin. Edhe gjëra komerciale, dhe s'mund të kalojmë të gjitha. Fjala celulit është po thuaj se e pranishe veçanërisht në verë njëherë, fjala celulit plakohet më shpesh. Si në media, si në plazh, si në bisedat e femrave me njëra tjetrën, cilat janë ushqimet më problematike që na shkaktojnë celulitin? Yndyrnat, duke lidhur sigurisht me jetën sedentare që bëjmë. Yndyrnat, brumrat, karbohidratet, pijet me gaz janë të tmerrshme për celulitin. Fast foodet natyrisht janë të tmerrshme për celulitin. Gjithashtu, megjithatë është edhe gjenetike, jo gjithmonë është tek ushqimet me hormona natyrisht ndikojnë mjaft tek problemi i celulitit, qarkullimi i keq i gjakut, ritensioni i drik. Pra janë mjaft problematika që lidhen me takat e larta, streçet e ngushta, getat e trasha, janë problematike dhe ndikojnë tek celuliti. Megjithatë, si fenomen është tmerrsisht i zhvilluar në këtë kohë dhe më vjen shumë keq ndoshta edhe për moshat e reja shumë që në këtë kohë. Vajzat e reja, adoleshentët, të cilat në Miss Albania që isha para ca ditësh, të vinte shumë keq, të shikoja ato goca, ndoshta shumë të gjata, elegante, edhe me një shfaqje të tmerrshme të celulitit në trup. Dhe është vërtet diçka që lë shumë për të dëshiruar. Lë shumë për të dëshiruar. Urdhroni si quhet kjo? Ajo quhet fileto pule, të cilën ne kemi pregatit me lëngun e shekës dhe me kos. Pul me shek.
ose fileto pule me shek. Pule me do pres dhe shumë për ato qepat? Ja, një sekundë. Ta tregojmë edhe një herë se si e bëm. Ka vërdisëm thuat? Bëjmë përzierjen. Skuqje të lehtë, ka vërdisje siç mund ta thuash. Me pak vaj ulliri. Me pak jeshillëk në fund, kështu për. Me pak vaj ulliri. Me një lugë vaj ulliri. Me një lugë vaj ulliri. Jo më tepër. Se do 80 minuta që të tretet. Një lugë vaj ulliri në ditë. 80 minuta thot Anila. Që ti je shkenca po? Anila na e tha sot. Je ti je në rregull Migena, më nëse sa do ta thuash, të themi dhe sasinë e filetos së pulës. Pra do ta bëj 300 gram fileto pule për 4 persona. Han këtu 4 persona? Në atë tërën, këtë. Jo. Po ne nuk e kemi 300. Kemi pak më pak. Është më pak. E kemi më pak ne, këtu se kemi tamam 300. Kështu që tham për 3 për 4 persona. Po gjysmën e ha. Jo, si sa ti ke shkëlqyer, tham më shumë se 400 gram mish. Ndërkohë Migena, nuk tham se do ta kemi kështu. Tham që do ta shoqëroj me sallat, me një sallat shumë gjyshe si ajo që përgatitë ti një herë. Tu në studio. Sigurisht janë mirësat që na ndjekin dhe janë të rregullt. E dinë se si e ke përgatitur sallatën. Po të duan, më telefonojnë se unë ja ofroj. Ose mund të marrin telefon dhe t'ua tregosh se si e përgatitë ti atë sallatën e famshme të mirë, shumë që e bën. Atëherë ja ta vendosim këtu për një plan të parë. Pikërisht këtu për ta parë bukur se si është bërë fileto e pulës me sheg dhe sigurisht edhe zarzavate ka aty. Me kos, karrota, sheg, edhe 2-3 qep të njoma. Edhe qep të njoma. Këto janë. Edhe bajame, po ke të drejtë, Anila ke të drejtë, si janë të bajame se tham atë që bajamet sjellin ato yndyrë, omega 3, domethënë që neve nuk i kemi hedhur vajin e tepërt. Katerina po t'i afrojmë vajin e ullirit, edhe vajin e ullirit përmban vitaminën E, kështu që sepse unë do doja që të kalonim në një tjetër temë shumë interesante që ne kemi diskutuar her pas here Anila në lidhje me grupet e gjakut. Është shumë e rëndësishme të dimë është ajo si të dim si të ushqemi edhe në bazë të grupeve të gjakut. Në fakt është shumë e rëndësishme kjo duhet është domosdoshmëri apo jo? Pse të mos e dim? Pse të mos jo, por çdo kush do ishte e mira të dinte një intolerancë ushqimore. Nuk është se është 100% e sigurt për të gjithë personat, por gjithsesi ka një parafërsi, domethënë çdo kush mund ta gjejë veten pak a shumë tek grupet e gjakut, tek ushqyera sipas grupeve të gjakut. Po. Çdo kush në fakt që mund të di dhe ka ato ushqime që i bëjnë mirë, ato përbërës që ne përdorim në kuzhinën tonë që i bëjnë mirë, ushqime që i bëjnë mirë për organizmin, ushqime intolerante, ushqime që i lejohen, ushqime që duhen shmangur, të dëmshmet, neutralet, ato që nuk kanë asnjë efekt në organizëm, thjesht kanë një efekt mbushës të organizmit, ato që kanë efekte kurative për organizmin dhe ato që duhet të shmangen. Po. Mirë, Katerina, jemi gati për të vazhduar recetën apo të vazhdoj bisedën? Ndërkohë që tonë janë bërë gati frutat e detit, ngelen vetëm që të bëjmë atë t'i kullojmë, t'i heqim dhe t'i bëjmë një pjesë më të vogla. Ndërkohë që në tigan këtu kemi hedhur 3 lugë vaj ulliri. E rrisim dozën këtu, nuk lëm vetëm një që kemi në pjatën e pasë, sepse këto s'kan shumë yndyrë. Nuk kanë, nuk përmbajnë yndyrë, nuk kanë yndyrë. Edhe aq më tepër që kanë zgjedhur dhe kështu të vogla unë. Baby janë shumë të mira. Ndërkohë që kemi hedhur vajin e ullirit, shtojmë edhe qepën. Që pa më pëlqen, sepse ka zgjedhur në ngjyrë lejla. Janë ato qepë që janë pak si tonë, më pak tonë. Janë shumë të mira. Dhe të cilën e kemi të grirë hollë. Tek qepa tani më mbrapa pasi të na bëhet një skuqje e lehtë, do të shtojmë kopër. Është kopra për të grirë. Shkon shumë, domethënë, do ta grim hollë këtë kopër, do mbajmë pak në fund që do ta lëmë për dekor. Dhe do ta shuajmë tham ose me uzo këtë, ose me verë të bardhë. Tërko unë s'kam marë uzë, po do të shuaj me verë të bakë. Me verë të bakë, njëra e verë tjetra, janë shumë të mira, do me thënë, që përdorit shumë tek peshku në buzhinë, do me thënë, vera e bardhë. Bo, duke qënë se, dëshirojmë që në një farë mënyrë në përmijet bisedave që bëjmë, Anila edhe të edukojmë, se jo edhe brezin e ri, por jo vetëm. Sa e rëndësishme është që ti mësojmë fëmijët që në vogëli apo që në ato muajt e parë të jetës që përveç qumshit e gjirit të mamasë, të nënës që është i mrekullueshëm dhe nuk ka diskutim për sa i përket vlerave, ti shtojmë ushqimit të tyre apo dietës së tyre, le të themi kështu, edhe zarzavatet, frutat, të cilat sigurisht duhen marrë në sasinë e duhur, sepse edhe mosha nuk i lejon, por që edhe sa më të freskëta, sa më të shëndetshme për në mënyrë të tillë që ata të rriten vërtet me një edukatë të mirë të të ushqyer. Në fakt edukimi fillon që në barkun e nënës. Mendohet që fetusi fillon të marrë shijen e ushqimeve që nëna merr që në barkun e saj dhe duke u rritur, duke lindur, duke dalur në jetë,
Ai fiton është i mësuar tashmë me shijen, por në momentet që është me gjirin e nënës, fiton e haron shije që ka marrë gjatë shtatzanis nënë. Ndaj është shumë e rëndësishme që në periudhën kur fillon të shtosh ushqimin, të fillosh me perimet, me zezavatet, me fruta të shtrydhura, është mjaft i mirë pasi vetëm kështu arrin të mësohet. Ndodh shumë shpesh që nëna ankohen sepse fëmia fillojnë të ushqehen vetëm me brumra, me makarona, pilaf dhe pizzë. Ky është ushqimi i tyre dhe vërtet është të mërshme. Dhe vërtet kjo është të mërshme pasi në këtë mënyrë aq më tepër për fëmia që është në momente zhvillimi që ka nevojë për shumë vitamina, minerale, për kripra, për proteina, ka nevojë për shumë vlera ushqimore në mënyrë që të rriten, të funksionojë gjithçka në organizmin e tyre në rregull, pasi këtu formohet sistemi i tyre imunitar, këtu formohen kocka, këtu formohet gjithçka në organizmin e tyre dhe është e rëndësishme edhe për mbarvajtjen e shëndetit në rritje. Në përgjithësi fëmijët që ushqehen keqes në fëmijëri vazhdojnë pothuajse kështu gjithë jetën. Dhe është shumë e rëndësishme që ta edukosh fëmijën që të mësohet me perime dhe zezavate sepse janë të shkëlqyera për organizmin për të marrë të gjitha vlerat që i nevojiten. Po. Mirë, për të gjitha ata fëmijët që sot na ndjekin dhe fëmijët ata që nuk janë në shkolla, në për kopshte, Sigurisht që na ndjekin, Megjera. Na ndjekin. Dua të dëgoj një falënderim se shumë goca të vogla të shkollës kanë qenë. Jo, na shikojnë gjithmonë edhe Biles është një gocë këtu ke supermarketi, që vjen ke nënën e vetë më thotë që na bën diçka edhe po ne fëmijët. Kështu që do kemi kujdes të një emision të kushtojmë dhe fëmijëve sepse ata duan. Pa, jo, do mund të vit gatuaj këtu pak, ta mësojmë. A mund të sjellim këtu? Po mund të tërgosh ti një kështu, do me thëmë të bësh një këshill për ata që kanë dëshirë. Ata që kanë dëshirë, patjetër që duan, se jo ti mësojmë edhe fëmijët të gatuajnë në kuzhina me fëmijët është shumë e bukur dhe interesante. Ja të ndjekim një këngë për fëmijët dhe kthehemi sërish në studio. Ju përshëndes, Stella Maja. Mă
shumë për fëmijë dhe besoj se ka ndikur edhe Frankli apo jo? Po, po, po. Me siguri se shikon mami nga ekrani në fakt të sa është fëmijë i mbar siç themi neve në të ngrënë. Është fëmijë mrekullueshëm. Fëmijë i mbar. Dhe besoj se ka sjell një tjetër kënaqësi atmosferë. Frankli më ka ndryshuar jetën krejtësisht. Është fëmijë vërtet i mbar, nuk kam pasur probleme shëndetësore me atë fëmijë. Deri tani absolutisht asnjë gjë. Shumë mirë. Si e përjetove kur ai erdhi në jetën tënde dhe e kishe probleme për shkak se shumë mama kanë probleme me ato forma trupore o bobo, nga lindja. Në fakt edhe momentin e ardhjes në jetë të Frankit e shtyva kështu nga i çik sepse gjithmonë kisha idenë që do kisha ato problemet e çarjeve të lëkurës, do kisha problemin e ndryshimit të formave. Po Frankli tregua djali mirë. Frankli vërtet. Po mi mrekullueshëm vërtet. Ka dëshira pasione për të ardhmen apo është akoma shpejt është i vogël? Mendon shpeshherë më thotë do bëhem artist filmash, nuk e di nëse në fakt është fëmijë interesant në tipin e tij, nuk është se është një fëmijë shumë i bukur, por është shumë interesant si tip, është shumë tip. Po çunat nuk i duam shumë të bukur, duam tipa, ha? Vërtet është shumë tip. Frenqi, të përshëndesim ëh edhe bëu djalin mirë siç jete deri tani, ëh? Dëgjoj mamën, edhe babin dhe gjithë nënën gjyshen. Kemi aty që po të razojmë aty? Në kohë që flisnim për çunin e bukur dhe të mirë. Unë këtu, me thënë, në fillim fare që vendosëm qepën dhe kopën dhe këto, po që bëjmë atë skuqen e lehtë të tyre. Me njëri si unë pashë që ti ofë dhe verë. E shuam me verë të bardhë dhe e lam tani që avulloj verë dhe është gati tani që do të shtojmë këtu edhe orizin. Shtojmë orizin e përzi dhe më pas do të shtojmë lëngu që neve këtu këtë e kjo lëngë kemi zirë putat e detit. Dhe do hedhim, jo sasin të gjithë, do me thënë hedhim më tepër se gjysmën e sasis lëngu dhe do të lëngë pasaj sa të avulloj, do me thënë të thitha të lëngjët e para dhe pasaj mbasi të na jetë bërgati, do shtojmë frutat e detit, do shtojmë dhe sasin tjetër të lëngu që kemi zirë frutat e detit. Dhe do të bëhet gati, prari do të jetë me nga dalë, do pa kondër, ko që ne, unë këtu në studio kam sigurisht edhe shumë botime dhe diploma që Anila i ka marrë gjatë gjithë, sa vjetë u bënë Anila që merresh me? 14 vite. 14 vite, dhe janë shumë dhe në fakt trofet që ti ke marrë në takime ndërkombëtare, flasim, sepse këtu në Shqipëri ndoshta akoma nuk kanë filluar, le të themi konferencat të tilla në lidhje me mënyrën të ushqimit, këtu janë shumë të pak. Jo, absolutisht jo. Unë jam eftuar në 14 vjetor dhe shpresoj që të kthehem në televizionin tuaj me atë trofej që do marrë, është një trofej vërtet shumë e mirë nga Oxfordi e pëtë ajo trofej. Do jem në Austri në Vienë dhe shpresoj të kthehem të kju me atë trofej që të... Dhe në fakt trofet e tua kanë qenë të shumë. Janë trofe ndërkombëtare, trofe vërtet që ja vlen për të përmendur dhe për të cilësuar. Po. Do doja ta fillonim me këtë rubi di radhën, them të drejtë. Ajo revistë. Po ndoshta do na e shpjegosh në momentin kur ne në një International Quality Summit Award kemi marrë në New York. Kemi marrë këtë trofe si përfaqësues nga Shqipëria. Një çmim vërtet interesant, shumë i këndshëm. Kam qenë me fat që kam qenë pjesë e këtyre çmimeve. Dhe në fakt tani çfarë do të thotë që të jesh të përfaqësosh Shqipërinë, se në një farë mënyrë nuk përfaqëson vetëm Anilën. Përfaqësimi im i parë ka qenë në Paris në 2009, ajo. Ky? Po. Ka dhe brenda ndoshta foto. Dhe ishte pikërisht në ditën kur Franklin mbushte 3 vjeç, unë isha atje dhe ishte hera parë ndoshta që Elia vetëm Franklin. Nuk kishte emocion më të bukur, emocion më të këndshëm ku nga skena gjigande në Paris, në Concord Lafayette, në hotelin Concord Lafayette, mua më jepë një çmim dhe unë me dy fjalë urova dhe përshëndeta Franklin tim. Për 3 vjetorin e lindjes. Dhe Frankli mori një dhuratë shumë të bukur nga Parisi, në i parë mënyre. Ishte dhuratë vërtet shumë e bukur, por që ai në fund fare do e këtë kujtim në gjithë jetën, atë përshëndetje që unë i bëra nga në një moment shumë të magjishëm për mua. Po. Mirë, në fakt kemi edhe takime të tjera, do shta radhës më falë, Anila, se nuk e di radhën. Kjo është në Londër, edhe këtu ka qenë diçka shumë interesante. Unë me mamën time nxitojmë për të ikur për të marrë trofen.
Franklin e kishim lënë në tavolinë dhe im shoqë na bënte fotografi nga erdhi nga larg dhe Franklin që ngjitet larg kishim shumë probleme për ta futur në anata event pasi nuk lejoje, por që nuk kishim ç'bënim, s'kishim ku e linim dhe përfaqësuesit na dhanë atë të drejtë që ta fusnim Franklin. E kishim lënë në tavolinë dhe Franklin që vjen në ngjitet në stage dhe ai e ka atë kujtim shumë të bukur. Pasi në gjithë klipin unë do ta ndjekim pas sa klipin. Franklin duket që ka ardhur si paftuar, por që shumë krenar për atë që merrnim dhe më gëzon shumë shpesh kur e thot që un kam marrë dhe unë një trofe sot në Londër. Po, sigurisht edhe ai është pjesë e suksesit tënd. Në fakt ky është një tjetër në Frankfurt. Po. Vërtet edhe kjo është shumë interesante, është International Arc of Europe for Quality Award. Një çmim vërtet shumë interesant dhe ky që përveç asaj janë dhe shumë të tjera. Po, janë dhe shumë shumë të tjera, cilat ne ndoshta për efekt kohë nuk kemi mundësi, por çfarë do të thonë këto për sa i përket edhe përgjegjësisë që ti ke, është një vlerësim për atë çfarë ne kemi marrë përsi për të bënë. Në fakt, në momentin kur ti aplikon për këto çmime, është shumë e rëndësishme të paraqesësh të gjitha diplomat që ti disponon. Kjo është një diplomë. Unë jam antare jurie International Business Award dhe tu tregon më së miri diploma që jam antarja juriste e Steve Ward. Antarja jurie. Në fakt takimet e shumta që ke në të gjithë kryeqytetet e botës apo në të gjithë botën sigurisht që janë edhe shkëmbime eksperiencash apo jo? Nuk duhet harruar. Natyrisht janë shkëmbime eksperiencash, ne shpesh takohemi me miq dhe ngelim me miq me persona që marrin pjesë në ato seminare dhe evente që ndodhin andej. Por që jam krenar, në fakt ka momente kur përpiqem t'i tregoj për vendin tim atyre personave, për natyrisht për problemin që ka biznesi, zhvillimi i biznesit në kur jemi qenë në Paris, ne kemi qenë pjesëmarrës me kullën më të lartë në botë që ndodhen në Dubai. Natyrisht një investim ekstra gigant, shumë miliona të hedhur në atë investim dhe unë isha vërtet krenare që isha përgjithur të isha pjesë e këtyre çmimeve ekstra të mëdha. Jam e lumtur natyrisht, gjithashtu më është dashur shumë të punoj për të përmirësuar cilësinë, punën, për të rritur profesionalisht dhe në fund fare ti e tregon dhe me librin që unë kam pak kohë që kam botuar. Një libër që ka pasur vërtet sukses, është dashur ta ribotoj, ta rifreskoj. Po, në fakt sa duhet pikërisht për të kaluar pas pak tek libri, në fakt dashur miq, un kam shumë diploma dhe të cilat tregojnë vlerësimin që i kam bërë personalitete në të gjithë botën, Anila Kalleshi, të ftuarës sonë speciale, dhe në fakt të gjithë ne duhet të krenohemi dhe të ndihemi miq që kemi personalitete të tilla në fushën e të ushqyerit, e dietologjisë, është një shkencë më vete. Në fakt sa të duhet që të shfletosh her pas here, të jesh gjatë gjithë kohës në çdo ditë në korrent të gjithçka që ndodh, që sjell shkenca, që sjell mjekësia. Shpëtimi është çdo ditë. Jam e lidhur me shumë universitete në botë, të cilat më çojnë manualet e tyre shumë shpesh për ushqimin, për mënyrat e reja. Tashmë jam në një shkollë në Australi, e cila është universitet shkollë një vjeçare, e cila të ndihmon mjaft mirë për të dobësuar në sajtë të erëzave. Erëzave. Po. Dhe kjo më bën që gjithmonë të jem në lidhje të vazhdueshme me shkencën, me studimet e fundit, gjithashtu dhe emisionet që unë kam çdo ditë më duhet të përgatitem, dhe të ripërgatitem vazhdimisht për të gjetur të rejat më të fundit, për të gjetur një kërkim shkencor që është bërë lidhur me atë temë që unë kam përzgjedhur, në mënyrë që të jap informacion sa më të detajuar televizikues, në mënyrë që të jem sa më saktë dhe sa më publik në informacionin që jap, një informacion gjithmonë të updetuar, jo një informacion të ngelur komo përpara. Në fakt, libri i fundit sigurisht që ka edhe shumë kuriozitete, ka edhe personazhe, do të shikoni kur ta merrni librin në duart, të cilët si kanë qenë dhe si janë, dhe personazhe të lumtur, të shikosh të shndruar me një buzëqeshje, të stampuar bukur në fytyrën e tyre sepse kanë arritur atë çka dëshironin apo jo, Anila. Në fakt janë shumë personazhe tashmë të njohur, të cilët kanë vendosur vetë ta publikojnë dhe ta bëjnë publike rënien dhe humbin e peshës. Është diçka që vërtet të bën të ndihesh mirë, të bën të kthehesh në forma perfekte, të bën të
ti shtosh vlerave të tua si artist, ti shtosh edhe ato ndoshta që të ka munguar për një par kohë, ndoshta format jo shumë të këndshme. Në një emision një ditë kemi pasur një debat lidhur pro apo kundër Big Peshës dhe citova dhe u mshua shumë fakti që tashmë janë kthyer personazhe VIP, janë bërë model. Në fakt nuk është vetëm kjo arsye pse duhet të jesh në formë të mirë shëndetësore, në formë të mirë trupore. Nuk është kjo që ti duhet i përngjansosh një modeli apo diçka tjetër. Absolutisht jo. Por po të vëmë re këngëtare mjaft të mëdha në botë paraqyrohen për peshën e tepër trupore. Mund të themi këngëtarja Adele është këngëtare e mrekullueshme, megjithatë çmime Grammy që ka marrë është vërtet e mrekullueshme dhe që ka vendosur të humbasë si peshë pasi ajo e shikon që diçka me të çalon dhe është ajo mbi peshën ndoshta që nuk e bën atë të ndihet në perfeksionin e saj. Ose Christina Aguilera, tashmë ka marrë ca kilograme të tepërta, pavarësisht se ajo mundohet dhe përpiqet të duket të sigurisht në gjendje të mirë shpirtërore dhe nuk ka probleme me mbipeshën që e karakterizon në këto momente, por që tashmë dim sepse gazetat kanë pushtuar, fotot kanë pushtuar pafund dhe nuk e shpëton dot. Ajo të jetë do jetë në presionin e medias, në presionin e njerëzve, në presionin e atyre që e bëjnë ta ndërgjigsojnë që të kthehet në format perfekte që ka pasur dikur. Ku do të jetë takimi tjetër i radhës? Ku do të shkosh në një tjetër takim apo jo? Do vetë në Austri, do jetë një çmimi që shpresoj ta ndarë një çmim patjetër nga Oxfordi, është një çmim që merret për mjekësi, një çmim shumë i rëndësishëm, në Shqipëri nuk e ka akoma njëri dhe do jem vërtet e lumtur që do kem fatin të prek atë sallë të mrekullueshme. Ne ta urojmë me gjithë zemrën, ndërkohë që do të ndjekim, do të na ofrojë regjia pikërisht ato momentet më pikante të këtyre takimeve. Vini një videoklip të shkurtër për t'u kthyer dhe për të parë se çfarë bëhet me risotto. Good evening and welcome to the World Quality Commitment Paris 2009 ceremony. This is Anila Kalashi 2010, supported by Business Initiative Direction. I'm very honored to be here in this award. It's from country, people, students, and services in Europe and London. I know that today in this room we have a very high standard. I feel very proud about all the countries that are here. There are more than close to 50 countries are visiting London with only one. Next year, Monza. Thank you, 2010. Receiving the International Quality Crown Award 2010 here in London is Mrs. Anila Kalashi. De l'Albanie. Jemi kthyer pas këtyre pamjeve të cilat vijnë nga takimet ndërkombëtare ku Anila ka rrëmbyer shumë trofe, diploma dhe është vlerësuar shumë, ndërkohë që çfarë kemi deri tani me risotton akoma nuk është përfunduar, do dhe pak minuta deri në fund të emisionit. Do dhe pak risottoja akoma, po është ajo që ngelet akoma për të shtuar këtu, do të hedhim cipën e limonit edhe lëngun e limonit për të shijuar dhe t'i dhënë. Çfarë kemi bërë që kemi ardhur deri këtu? Si kemi treguar gjitha veprimet? I bëm një përmbledhje nga fillimi Migena për mit që po na ndjekin. Atëherë, në fillim fare këtu kemi hedhur vaj ulliri, i bëm një kavërtisje qepës. Mbas qepës, jo hodhëm dhe koprën, në fillim grim ato pjesët e mund të themi këtu sepse ndonjëherë ndodh që i hedhim poshtë, këto nuk ka pse t'i hedhim poshtë sepse dhe këto kanë vlerat e tyre ushqimore dhe janë shumë të rëndësishme. Nuk ka nevojë domethënë që të hedhim vetëm gjethen. Këto i grim vetëm në holl dhe këto janë domethënë në gridhje më të pjesë më të mëdha. Atëherë hedhim dhe këto në fillim fare, pastaj hedhim pjesën jeshile. I shuaj me verë të bardhë ose me uzo që thamë, mbas tyre, mbasi kemi shuar, i lëmë që të avulloj alkoli dhe shtojmë lëngun që kemi zirë frutat e detit. Pra nuk e hedhim të gjithë sasin edhe këtu të ujit, hedhim gjysmën e sasis. Shtojmë orizin, mbasi e shojmë që ka bërë ato thithin e partë të lëngjeve orizin, hedhim edhe pjesën tjetër së bashku me frutat e detit që kemi hequr më njëherë dhe i kemi prerë në pjesë të vogla. Tani erdhi momenti që pak a shumë po na bëhet gati dhe tu tani duhet të shtojmë edhe
cipën e limonit dhe lëngun e limonit dhe pastaj për 2-3 minuta është gati për ta servirur. Anila, me që shefja jon ka në dorë një nga llojet e erëzave dhe ti the që në atë takimin që do të shkosh në një shkollë po që ti e bëj online. Online. Në fakt çfarë të mirash na sillin erëzat? Si mund të dobësohemi nëpërmjet erëzave? Është një e re kjo e shkencës e çajrat e përdorur nga erëzat apo përdorimi i tyre në përgjedhra të ndryshme ndikon mjaft mirë në organizmin tonë. Për të shkëlqyer ndyrnat e tepërta, për të frenuar ndoshta urinën e tepërt. Pra është një mënyrë shumë e mirë, një përgjithësi e shkëlqyer ndoshta për të qenë ndihmon në humbin e peshës. Faktikisht të gjitha përgjithsisht erëzat përmbajnë vitaminën C, sidomos këto jeshillëqe, që është majdanozi thonë që është një nga erëzat që ka domethënë në përmbajtje vetë vitamin C më shumë nga të gjitha të tjera, domethënë është shumë i domosdoshëm për organizmin e njerëzit. Edhe sigurisht të pihet çaj është shumë rregullueshëm për të rekomandohet për të ulur kolesterolin. Ose edhe në për sallata të ndryshme, domethënë një freskë shumë në për sallata dhe plus pastaj edhe në për gjell. Është ajo që thamë që në fillim fare që jo thjesht për aromë dhe shije, por për vlerat e tyre të mëdha ushqimore që kanë. Po. Në fakt Anila, çfarë na sjell kjo stina e vesh duke qenë se kishim shegën sot në shumë sikurse ne antioksidantët që përmban shega janë të shkëlqyer për organizmin, ndihmojnë mjaft mirë në sistemin ton imunitar. Pra që do thot duke rritur sistemin ton imunitar jemi larg sëmundjeve, jemi larg problemeve të dimrit, natyrisht kalimi nga një periudhë nga një stinë në një stinë tjetër, virozat e ndryshme që shfaqen gjatë periudhave kanë nevojë për antioksidant. Dhe cila është ndoshta stina më e mirë për të që na sjell më shumë fruta, zarzavate, perime apo që është fakt në stinën e verës, vera është e bekuar për të gjithë në fakt. Pasi perimet dhe frutet janë perime të stinës, janë perime që janë që gjenden me shumë mis të freskëta, të pastërta, të mira. Ndërsa në periudhën e dimrit gjithsesi vitamina C që ne marrim tek agrumet është e shkëlqyer, pasi luleshtrydhet, portokallet, mandarinat, limonët, qitrot, ananasi është shumë i mirë, diuretik i shkëlqyer, ndihmon mjaft mirë për largimin e lëngjeve të tepërta. Pra edhe në këtë periudhë kemi mundësi shumë të mira. Kumbullat në ngjyrë vjol janë të shkëlqyera për organizmin, mjaft të mira për sistemin tretës, mjaft të mira për zorët, për punën e organizmit janë të shkëlqyera. Manaferat, shumë të mira. Frutat e pyllit që i themi, ato frutat e kuqe, dhe në fakt ëmbëlsirat të cilat në një farë mënyrë dashë pa dashë edhe në Shqipëri konsumohen. Janë nga më të ndryshme, dhe janë nga ato që i themi si më të lehta deri ato të shërbetosura që rëndësishme është tiksesia e sheqerit, jemi të kujdesshëm tek sepse ëmbëlsirat bëhen me gjalp shumë, bëhen me sheqer shumë, me miell të bardhë bëhen, dhe këto janë përbërësit që ne duhet i reduktojmë. Kështu që këtu nuk më keni mua. Pyesni dikë tjetër që i pëlqen dhe që mund ta sugjeroj për ta bërë. Sigurisht duhet i konsumojmë, po me sasi të vogël? Natyrisht për persona që nuk kanë probleme me metabolizmin, domethënë për persona si Migena mund t'i konsumoj. Mos merrni si shembull. Mund t'i konsumoj, ndërsa në raste ku kemi vitesh duhet të jemi të kujdesshëm. Edhe fëmijëve të vegjël nuk është e mirë që ti mësosh që të ushqen me ëmbëlsira të tjera. Thash përbërësi që janë në pjesën më të madhe të ëmbëlsirave është mielli i bardhë, që është shumë i rëndë për organizmin, është yndyra e tepërt që janë pa gjalp, të ralla janë ëmbëlsira që bëhen pa gjalp. Qumshti ndoshta me yndyrë duhet jemi të kujdesshëm në përdorimin e qumshtit me yndyrë. Gjithashtu frutat e thata që mund të përdorim janë të mira, por në momentin që fillojnë të piqen i humbin disi deri diku vlera, kështu që frutat e thata që ne përdorim si në ëmbëlsira janë të mrekullueshme. Janë të mira për sa janë të mrekullueshme. Po sigurisht ato në sasi të vogël, e kuptoj. Natyrisht, jo më tepër si lasa, jo më tepër se 5-6 kokrare në ditë na ndihmojnë mjaft mirë për uljen e kolesterolit në gjak. Lajthit janë të shkëlqyera për të rritur përqendrimin. Edhe sa vetë u kanë atë vajin, kanë vajin omega 3 që thonë. Kan acid yndyror omega 3 që është i shkëlqyer, që ti arrin ta gjesh vetëm tek peshku. Edhe për persona që nuk arrin të konsumojnë peshkun, që nuk e pëlqen peshkun ta konsumojnë, frutet e thata janë të shkëlqyera. Për personat e grupit gjakut A që mishrat nuk i lejohet të konsumohen shumë,
produkte, acidi yndyrore do t'i marrin tek bimët, dhe këto i marrin tek frutet e thate që janë të shkëlqyra. Unë për vete në momente provimesh që kam, ulem përpara kompjuterit duke studiuar edhe marr një qese me lajthi. Natyrisht është e tmerrshme dhe unë ato kilet në atë moment i kam të shtuara, por është vetëm ajo që unë mund të arrit të unë mund të arrit të rri deri në 2 deri në 3 të natës të studioj dhe të jem e përqendruar. Përqendruar. Më ndihmon shumë mirë. Janë edhe ushqime antistresante. Frutat e thata ndaj këshillohet të konsumohen gjithmonë, jo me tepri. Po, duke qenë se jemi në një orar mëngjesi, ky program transmetohet në mëngjes, sa të rëndësishëm është mëngjesi këtë, nuk e, kjo nuk diskutohet, mos dilni kur, thonë, ose bëni si unë që kur vi këtu në punë ha mëngjes, para se të dalte jo vetëm kafeja. Dhe nuk e o thënë se çfarë ha, se do më vërtasë janë mila. Mirë, në fakt, vaktet sa të rëndësishme janë orare që duhet hajë, dhe pse jo dhe një vis vaktet? Ekziston një meridian kohor në organizmin e trupit, që të thotë që trupi funksionon dhe gjithçka që funksionon është e programuar. Trupi ju është e programuar për t'i bërë të gjitha proceset, natyrisht dhe procesin e tretjes. Dhe nuk është e kot ajo që ti shtrihesh në darkë, duhet të flësh, dhe gjatë gjithë kohës nga darka në mëngjes, trupi nuk është në qetësi absolute, nuk është një trup i vdekur, është një trup që punon, dhe natyrisht përgatit komplet sistemin tretës, e përgatit për mëngjesin. Për këtë këshilloj që mëngjesit të konsumohet gjithmonë, rreth orës, gjysmore, një orë, pasi e ngritur nga gjumi. Por që ajo ngritja e gjumit nuk është se duhet bërë në një orar të... unë jof mjaf persona që ngrije në mëngjes, mëngjes e tyre është ora 12 apo 1 e drekës, që nuk... Ju kam punë zgjore në orën 8:20 maksimumi, kur fillon jo vetëm kafeja, maksimumi! Gjumi është shumë i rëndësishëm për organizmin, 7-8 orë gjumë në ditë duhet të konsumoj të gjithë, duhet të bënd të gjithë. Ndaj është shumë e mirë që gjysmëore një orë pasi ti je zgjuar nga gjumi të konsumosh vaktin e mëngjesit. Vakti i mëngjesit natyrisht do ishte mjaft i mirë të konsumoj një fetë bukë e thekur integrale, e shoqëruar me një gotë qumësh, një kokë rrëves, e zier jo shumë për persona që kanë probleme me kolitin. Një copë djathi, mund të konsumohet një ditë buka me reçel, mund të konsumohet një ditë tërshëra, qumshti me tërshër, larmi të ndryshme mund të konsumohet. Me gjithë, Anila, në fakt, çdo vakt ka ato përbërësit e vetë që mund të konsumohet? Mëngjesi është i rëndësishëm, pasi është furnizuesi kryesor i trupit ton gjatë gjithë ditës. Ndaj këshillohet shumë mirë që të konsumohet mëngjesi, të konsumohet një mëngjesi shëndetshëm. Më pas, dreka është mirë të konsumohet nga ora 12:30 ndoshta deri në 1:30 maksimumi. Dhe gjithmonë nuk duhet të harron një vakt të ndërmjetëm ndërmjet këtyre dy vakteve, sepse çfarë ndodh? Konsumojmë mëngjesin dhe duke ndojtur deri në ora 2, ne kemi një uri të tmerrshme. Dhe ti do të konsumosh jo vetëm këtë risotto me fruta deti, por do të konsumosh edhe pulën. Dhe që të mos bësh këtë gjë, që ti mos kesh të uri të tmerrshme, mund të konsumosh një frut. Një frut që varet sipas tinës dhe çfarë mund të kemi nevojë ne. Mund të konsumohet një banane, mund të konsumohet një moll, një portokall, një long i shtrydhur, një kos me fruta, do ishte shumë e mirë. Pra mund të gjesh një alternativë të mesme për të konsumuar vaktin e ndërmjetëm. Më pas vaktin e ndërmjetëm i dytë, dreka thash që duhet konsumuar në orat 12:30 deri në 1:30. Natyrisht, nëse konsumon karbohidrate, nuk do konsumosh proteina, pra që mos të bëhet ajo rëndesa në organizëm. Dhe më pas, vakti i pas ditës, që do ishte një çaj, do ishte një snackers, një biskot, natyrisht jo shumë të ëmbla, do ishte përsëri një frut ndoshta, pra mund të gjendet një vakti ndërmjetëm për të thyer atë urinë të mërshme. Më thuaj çfarë hatë të them se cili je. Dhe darka, dhe darka asnjëherë më vonë pas orës 7 të darkës. Pas orës 7 të darkës. Vakt në vesh. Jemi shumë vonë, më thamë, do fillojnë lajmet. Megjina, është vërtetë, do të kryshe edhe diçka tjetër, për shumë që në vaktin e darkës konsumojmë gjysmën e sasisë të gatimit, domethënë që kemi nga dreka. Po. Është shumë e rëndësishme, po natyrisht është shumë e rëndësishme që darka duhet të jetë lehtë. Duhet të jetë lehtë. Duhet të jetë lehtë. Sepse edhe gjumin e bën më të mirë. Po, kur e ke stomakun pak më. Ndërkohë që është edhe diçka tjetër që thonë që një gotë qumësh në darkë është shumë e mirë, është bën një sidomos për gramin për periudhën e menopauzës, është shkëlqyer, pas ndihmon në marrjen e kockave. Është një procesi fagocitozës, i cili shkatërrohet në procesin e në momentin e periudhës së menopauzës, ndaj është i mrekullueshëm. Një gotë qumësh i ftohtë, gjithmonë qumësh mirë konsumohet i ftohtë. Po. Po.
Po, rizi. U bë risotto. Se filluan lajmet. U bë edhe risotto. Më tepër. Jo, shumë mirë ka dalë. Ndërkohë mund të më ndihmosh me gjena. Dhe e sigurisht që kjo s'është për një person, është për shumë persona. Po, është mjaftueshëm. Mjaftueshëm. Ti hedhim pak cip nga limoni. Do të thonë që t'ja bëjmë në moment, sepse i jep aromë. Neve asnjë gjysmë i kemi hedhur brenda. Dhe i vendosim edhe një kështu, do me thënë, ta vendosim këtu, që vetë persona, do me thënë, edhe pak, edhe pak e bukur duhet. E pra duhet, duhet pak, do me thënë, vendosim ca kështu gjithë, sa nga këtu. Edhe këto konsumojnë kështu si që janë të freskëta, nuk ka nevojë të thamë. Dhe një të përpishë të bësh të bukur, ajo e disi do hajët kur t'i për cikle. Ndërkohë, jemi gati? E kemi përfunduar, Ligena. Kemi përfunduar të pjata. Që kjo risotto janë faktikisht e bëjnë edhe me pan guzhine, por në esil të rëndë, ne duham të asilin në mënirë dietike, sepse... Se ne themi si të dopsohemi, o, kuptonë. Kështu me ndoj, nuk e di Anila mund të na e thotë, po që në këtë loj, në këtë stil... Gatimi që është bërë sot është perfekt, është shumë mirë, vërtet shumë mirë, edhe komplimente edhe për kuzhinierën se e keni në formë. E keni në formë. Duke që gatuan mirë. Na i sjell shumë të mirë aktore receta. Duke që gatuan mirë dhe me shumë. Faleminderit. Ishte kënaqësi në fakt Anila, unë mësova shumë prej te, domethënë, se më intereson. Mund të shkoni telefon aty se si. Faktikisht është e lidhur kuzhina me dietologjinë, kështu që e dëgjova me interes, domethënë dhe dëgjova shumë gjëra të mira për sa, domethënë edhe shkëmbiem pak a shumë edhe biseda. Dhe ke shumë e shumë gjëra këtu kur ta mbarojmë do ta jap ty. Faleminderit, faleminderit. Atëherë falenderoj Anila, ishte vërtet shumë kënaqësi që ishim së bashku. Minutat kaluan pa u ndier. Besoj se nëpërmjet bisedës që bëmë bashkë njohëm pak edhe Anilën, por sigurisht u njohëm edhe me shumë sekrete që mban kjo fushë dhe besoj në një farë mënyrë të kemi sensibilizuar, ndërgjegjësuar edhe teleshikuesit. Ne e bëjmë atë zakonisht edhe në jo vetëm kafe në takimet tona, por mirë është që t'i përsërisim her pas here që të edukojmë jo vetëm brezin e ri, por të gjithë teleshikuesit që na ndjekin. Mirë Katerina, unë falenderoj për këto pjatat mrekullueshme që na ke sjell sot. Edhe një pyetje të fundit, në fundjavë mund ta shkelim pak? Po po. Shkelim pak në fundjavë. Është në Edira po. Është në Edira pastaj Sona fillon pastaj një rigorozitet në rëndësishme e rëndësishme që të kompensosh atë gabim që mund të kesh bërë në një ditë të javës, mund të jetë një ditë tjetër, mund të jetë një ditë lindje, një rast, një diçka. E rëndësishme është që në ditën e vazhdim të jesh pak e kujdesshme në zasit e ushqimeve dhe kaloritëve që merr. Bukur Anila, edhe një herë të falenderoj të dashur miq që ishe me Anila Kalli, ishin specialiste dobësimi sot në sofrën shqiptare, gatuam dy receta besoj të këndshme dhe të shijshme. Shpresoj t'ju kemi ardhur në ndihmë. Do takohemi sërish në ekranet e televizionit shqiptar. Ju uroj të kaloni një fundjavë sa më të bukur. Mirupafshim. Mirupafshim.